Tre shenjat e horoskopit që mund të pasurohen këtë vit, Demi. Kjo shenjë është padyshim në kryet e listës kur bëhet fjala për çështjen e parave. Jupiteri po kalon në shtëpinë tuaj të dy duke përfaqësuar parat, financa, talentin dhe vlerën. Ky tranzit ndodh vetëm një herë në 12 vjet, ndaj kjo do të sjellë ndryshime që kanë lidhje me parat. Një pozicion i ri pune të ardhura nga orët shtes, një projekt i ri, të gjitha janë mundësit arta që mund t'i shfrytëzoni për disa lek shtes në kuletën tuaj. Virgjëresha, e ardhmja do t'jetë veçanërisht e fuqishme për Virgjëreshën, pasi afërdita hyn në shtëpinë tuaj të tetë. Puna e palodhur do të shpërblehet dhe përgjigja është e qartë. Përpjekjet tuaja do t'i japin fryte të prekshme në aspektin financiar. Nëse kanë kaluar shumë vite që kur jeni ndjerë i vlerësuar, filloni të mendoni se si do të ndiheni kur të merrni shpërblimet financiare dhe pagesat shtesë për të gjithë punën dhe angazhimin tuaj. Akrepi, ju mund të përballeni me një rritje të papritur të financave në muajt në vijim, si për shembull, partneri juaj ka marrë një pagesë shtesë nga kompania. Një shumë e madhe parash pritet të vijë si rezultati një trashëgimnie ose shitja e një prone familjare. Lëvizja Jupiterit në shenjë mund të sjellë edhe një transformim personal tuajin. Kjo mund të jetë një rritje në detyrë, fitimi një lotarie ose parashtesë nga një projekt. Me pak fjalë, bëhuni gati ta trajtoni veten si të pasur në muajt në vijim.